Andrej po kthej në vendelindje pas 8 vitesh mungesë, ose më saktë po përpiqej të kthehej. Ai nuk e dinte çfarë priste në fshat pas kaq shumë kohe për çfarë kishte ndodhur me familjen e tij, sepse asnjëherë nuk kishte telefonuar apo pyetur për fatin e tyre. E gjitha kjo sepse dikur I kishte braktisur duke menduar se ishte për gjithmonë. Por jeta kishte marrë një kthes të tillë, saqë tani nuk kishte më ku të jetonte. Me një ndërgjegje të rënduar nga faji, vendosi të shkonte te ish gruaja dhe djali I tij, ndaj të cilëve kishte vepruar kaq turpshëm. Ai shikonte nga dritari I autobusit ndër qytetas, gjithçka përreth I dukej e njohur, por njëkohësisht e huaj, sikur ishte harruar nga koha. Duhej të mendonte se ku do të qëndronte. Kishte frikë të shkonte drejt e në shtëpinë e Irinës, po sikur ajo të mos ishte e lumtur ta shihte. Dikur Andrej kishte qenë djali më I kërkuar I fshatit, unë të zgjidhte cilën do vajzë, dhe ashtu bënte herë me njërin, herë me tjetrën, ndërsa Irina ishte marrëzisht e dashuruar me të. Ai e shihte, e ndjente, por ajo ishte një vajzë e turpshme dhe rezervuar. Andrej vendosi ta pushtonte këtë kështjellë, me çdo kusht, pa menduar se çfarë do të vinte më pas. E ndoqi për një kohë të gjatë, derisa ajo më në fund u dorëzua. Irina besonte fort se fillimisht vjen martesa, pastaj gjithçka tjetër, por ajo I besoi fjalëve të tij. Ai premtoi shumë gjëra edhe pse nuk kishte asnjë qëllim të martohej. Po, ajo ishte e bukur dhe I pëlqente, por kishte plot të tjera rreth tij. Mendonte se do të argëtohej edhe pak, derisa erdhi lajmi I papritur. Irina ishte shtatzan. Ai donte të largohej nga fshati atëherë, por babai I tij ndërhyri. Nëse e braktis fëmijën, do të mallkoj. Kur nuk ka pasur një turp të tillë në familjen time. Ele, shtatzan vajzën, martohu me të. Dhe Andrej u martua. Në fillim, ai u përpoq ta binte Irinën të abortonte, madje I ofroi edhe para, por ajo refuzoi kategorikisht. Vitet e para jetuan mirë, e lindi një djalë, gjithçka dukej se po shkonte drejt. Por Andrej vazhdonte të tradhonte fshaurazi, sidomos gjatë udhëtimeve të punës në qytet. Kur djali, Levi, ishte rreth 5 vjeç, ai ra nga biçikleta dhe dukej sikur harroi të ecste. Irina la menjëherë punën dhe pothuajse nuk qëndronin më në shtëpi. Spitale, ekzaminime, analiza. Kujdesi për fëmijën mori gjithë kohën ndërsa shpenzimet ranë mbi supet e Andrejt. Ai punoi pa pushim për 3 vjet, por në mendjen e tij lindte një pyetje: sa gjatë mund të vazhdoj kjo? Ai ishte vetëm 31 vjeç, në moshë kur njeriu do të jetoj. Disa herë u përpoq t'i shpjegonte gruas se trajtimi ishte I kotë. Ira, kupto, nëse nuk bën gjë në fillim, as më vonë nuk do të bëjnë. Pse të shpenzojmë para kot? Çfarë po thua, Andrej? Ky është djali ynë. Duhet të kapemi pas çdo mundësie. Ka mësuar se në Shën Petersburg mund të operojnë dhe ta çojnë në këmbë. Por kërkon shumë para. Kam filluar të kursej, kam pëngullte ajo. E kuptoj, por pse duhet të punoj ditë e natë pa pasur as mundësinë të largohem nga ky vend? Jam ende I ri, por punoj sikur gjithçka të shkojë në humner, shpërtheu ai. Ndërsa gruaja dhe djali jetonin në spitale, Andrej mori një dashnore në qytet dhe në fund ai e braktisi familjen, duke marrë të gjitha paratë që Irina kishte kursyer për operacionin e djalit. Ajo ul në gjunjë, e lutej, vetëm jo tani, por ai tashmë kishte përgatitur një jetë tjetër pa fëmijë dhe pa përgjegjësi. Paratë, sipas tij, ishin kompenzim për faktin që po ua lindte shtëpinë. Teksa po largohej, Andrej u kthye dhe pa shikimin e djalit të tij. Nuk ishte shikim fëmije, kishte urrëtitje dhe përçmim. Andrej u ndje keq. Dhe ja, pas 8 vitesh, ai mbeti pa asgjë. Dashnorja e përzuri në rrugë, vetëm me rrobat që kishte veshur, nuk kishte ku të shkonte dhe vendosi se familja do ta pranonte përsëri. Zbriti nga autobusi dhe mori rrugën e njohur, por nuk kishte më shtëpi për të. Në vend të saj qëndronte një vil 2 katëshe me obor të rregulluar dhe një makinë luksoze te porta. Andrej ju afrua portës, kur papritur një qeni I madh u sul drejt tij duke lehur me tërbim. Dukej sikur ishte gati ta coptonte, por Andrej nuk u largua. Duhej të pyeste pronarët e ri se ku ishte zhvendosur familja. Në atë moment dera e shtëpisë u hap dhe në prag doli një djalë I ri me armën në dorë. Grushtet I kishte shtrënguar, syt I kishte të ftohtë. Pa thënë asnjë fjalë, e drejtoi armën nga Andrej. Zot, ishte Levi,
i njëjti shikim si dikur. Levi uli armën. Jam unë, baba yt, Lev, bëlbëzoi Andrej. Por i riu nuk lëvizi. Nuk i huaj. Je më keq se një i huaj, u përgjigje Levi ftohtë. Ike, more para që mamaja kishte kursyer për operacionin tim. Na le në një gjendje që as armikut nuk do t'ja dëshiroje. Nuk pagove as 100 dark. Ik dhe mos ju afro më shtëpisë son, përndryshe e lëshoj gjenin. Andri u zbe dhe filloi të tërhiqej, kur papritur u përplas me Irinën. Ajo e njohu me njerë, por kaloi pranë tij sikur ai të mos ekzistonte. Ai u përpoq të fliste, por ajo as nuk e ktheu kokën. Nuk ka nevojë bir, i tha ajo Levit. Mos e shkatro jetën tënde për diçka të tillë. Ti ke gjithçka përpara. Ajo ja mori me kujdes armën nga dora, futi qenin në shtëpi dhe mbylli derën. Andri qëndroi pak te porta, pastaj shkoi te shoku i vjetër i pijes, Gena. Pse nuk erdhe drejt tek unë dhe shkove te Irka, e pyeti ai. Mendova se ishte vetëm, ajo më donte aq shumë, më luti të mos ikja, mërmëriti Andrej. Gena qeshi me përbuzje. Po, gjithë kjo pasurin nga doli. Shtëpi e re, makina. Çfarë maskara je? Andrej, tha Gena. As nuk e vure re që djali yt ecën? Andrej u shmang. Isha duke parë më shumë armën, mërmëriti ai. Atëherë ndëgjo. E gjithë kjo është për shkak të atij qeni që pe. Pronari i tij ishte një biznesmen që bleu shtëpinë e fqinjeve tan të pasur. Njëherë qeni humbi gjatë gjuetis. Pas 3 ditësh, Irina e gjeti në pyll, i ndotur, i raskapitur, kishte rënë në moçal. Askush nuk e di si një grua kaq e brisht arriti ta nxirrte, por ajo e shpëtoi. Pronari ishte mirënjohës, por qeni u lidh aq shumë me Irinën sa që çdo mëngjes rrinte te pragu i saj. Në mbrëmje ruante atë dhe djalin. Pronari u përpoq ta merrte, por më në fund u shprëngul te Irina. Ndërtoi shtëpinë, pagoi operacionin e Levit. Nuk mund të martohet me të, sepse ajo është ende e martuar me ty, budalla. Por tani që je kthyer, divorci do të bëhet shpejt. Ti nuk u duhesh më. Të dashur shikues, çfarë mendoni për këtë histori? Shkruani mendimet tuaja në komente. Nëse ju pëlqeu videoja, pëlqejeni dhe abonoheni në kanalin ton. Mirupafshi.